vetë këtë këngë? Po, në original. Në original. Jo si ka këtë me tekstin e Kosovës. Po, me tekstin original. Ta dëgjojmë atëherë Gaqo Apostolin. Yeah.
Gagjo Apostoli. Mos më thuaj që ishe emocionuar. Ja, kam nevojë për frymarrje vetëm. Okej, merr frym sa të ftojmë dy personazhet e tjerë që do të vinë.